Deputetët e Komisionit për Sigurinë Kombëtare vijojnë të kërkojnë arsyet se pse mbrojtja kibernetike e Shqipërisë dështoi përballë sulmit të hakerëve iranian. Institucioni radhës për të raportuar përpara deputetëve ishte Agjencia Kombëtare për Sigurinë e Informacionit, drejtuese të cilit kërkojnë mbylljen e dyerve për mediat, para se sa të tregonte të dhëna që tha se ishin sekret shtetëror. Raportet e partnerëve që do të citohen në raportin tim janë të klasifikuara. Kush është dakord që kjo seancë dëgjimore të jetë me dyert të mbyllur? Ne e thamë herë. Faleminderit. Kjo nuk e pengoi opozitën që të tregonte me gisht fajtorin e dështimit të mbrojtjes kibernetike. Edhe këtë radhë ishin mangësitë e lëna në sistem nga korrupsioni që quan hakrat iranian në sistemin tonë. Nëse jeni deputet dhe detyrën e prokurorit lërin e tjerëve. Më shumë se sa frika nga hakerimi të dhënave. Deputetët e Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare duket se ishin mosbesues në njëri tjetrit. Për të evituar rrjedhën e informacionit, kryetari Nasip Naçi urdhëroi dorëzimin e telefonave. Çdo gjë që është elektronike do dorëzohet përveç atyre që janë brenda rregullave sigurisë, duke filluar nga celularët dhe gjithë tjerë. Më herët, për të njëjtën çështje, në Komisionin e Sigurisë ka raportuar edhe Shërbimi Informativ Shtetëror.